një etiketim i cili thoshte fotografoni varfërinë dhe mos fotografoni të varfrin kur bëni akte bamirësie. Fotografoni varfërinë dhe të varfrin, në kuptimin që mos të vihet në siklet i varfri kur i bëhet fotografi apo kur nxirret në video. Interesante kjo, si parrull në teori. Funksionon shumë mirë. Mirë, ai njeri i cili merret me këtë punë e kupton se fotografimi i varfërisë nuk është i mjaftueshëm për të qenë i besueshëm. Po, duhet që njeriu i cili fotografon varfrin ose njeriu në nevojë t'i marrë leje. Siç bëjmë ne për shembull, sa herë që duam ta bëjmë diçka i themi, dëgjoj. Ne për këtë punë do të mbledhim parë nga njerëzit. Tekstualisht. Kush ka qenë me mua e di këtë që unë ua them njerëzve. Ne për këtë punë do të mbledhim parë nga njerëzit. Je dakord ti që të filmojmë situatën? Thot, po jam dakord. Fillojmë punën. Jo, unë nuk jam dakord që të filmojmë. Atëherë ne çfarë do të themi? Është njëri pa shtëpi? Çdo të fjalë është njëri pa shtëpi. Sa ka pa shtëpi sot? Është njëri që është në vujtje ekstreme, sa ka që janë në vujtje ekstreme sot? Kështu që të flasësh në teori dhe me durë në xhepa është shumë kollaj. Dhe thosh dëgjoj, s'ka se njerëzit i vënë siklete, është syfaqësie, ku është nderi i njeriut. Dhe ti përdhos një njeri, logjikisht dhe teorikisht funksionon mirë kjo, po praktikisht nuk funksionon. Për shembull, kemi bërë në një shtëpi në filan vend. Okej? Po thoshin ne është dikush që s'ka shtëpi, edhe këtu në xhamiun, për shembull vëllezën, po e bëjmë një thirrje nëpërmjet Facebookut, është një rast që s'ka shtëpi dikush. Sa mendoni se do të mbledheshin? I Zotit di se sa mund të mbledheshin. Kur ti shkon dhe filmon shtëpinë se si është, njerëzit se si po vujnë, me lejen e tyre sigurisht, normalisht njerëzit preken. Siç ishte rasti i fundit i Xibrit. Siç ishte rasti i fundit që e mbyllëm sot me Hoxhën Halil Kastrati në Fier, 4 verbrit në një familje. Ku do ta merreshin vesh nëse janë 4 verbër në një familje që jetojnë dhe paguajnë dhe s'kan me paguajt shtëpinë. Ku ta merreshin vesh? U bë dikush sebeb që i nxorrën televizor, shku mu interesu, mbaron punë. Pra nuk kryhet kjo punë në teori. Është e lehtë të flasësh duke tunë zinxhirin ose duke qenë me laps në dorë. Kush i futet kësaj pune e kupton shumë mirë se kjo punë ka nevojë të jesh realist, 1, të jesh besnik, 2, edhe të veprosh me lejen e njerëzve që kanë hallin edhe problemin, normalisht me lejen e tyre. Kështu që gjërat kështu funksionojnë. Pra ne nuk jemi në një botë me lajkesh, ku një melek flet dhe me lajket e tjera solidarizohen. Po jemi në një botë shumë të vështirë, ku gjithë secili ka hallin e vet dhe sikletin e vet, dhe gjithë secili mendon se stresi i tij është më i madh se stresi i çdo kujt. Në një botë ku gjithë secili mendon se halli i tij është më i madh se halli i çdo kujt, dhe në momentin që përballet me një hall ekstrem, të shumë më të vështirë se sa halli i tij ai e kupton që ai nuk po vun fare herë për veten e vet dhe jep dhe shpenzon për sevap, për shpërblim e të gjitha me radhë. Kjo më kujton atë përplasjen në fetva të dy kollozëve të mëdhenj të dijes. Ku njëri jepte fetva dhe thoshte s'bën që me shpejtësi më shumë se 120 km/h, sepse nëse njeriu ecë më shumë se 120 km/h, kjo është vetvrasje. Dhe nëse vdes njeriu në këtë lloj situate, shkruhet tek Zoti sikur ka vrarë veten, pra do të jetë përjetësisht xhenem. Dhe dikush prej kollozëve të dijes thoshte s'ka lidhje kjo punë. E rëndësishme është të jetë lejuar me ligj, pra të jetë pa limit. Po që pa limit thoshte ai është halal me ec pa limit, e rëndësishme është personi që jep makinës të jetë adapt, makina të jetë në rregull, edhe le ti më shojnë. E kur e pyetën njërin prej tyre dhe i than, o shejh, i than, si thuti që lejohet ndërkohë që filani prej kollozëve të mëdhenj të dijes ka thënë është haram. Dhe kush e bën këtë punë
dhe vdes, është quhet vetvrasje. Tha ky për atë, se ja përmenën me emër, tha kjo është fetvaja atyre që si kanë dhënë ndonjëherë makinës. Se kush I jep makinës, ka qenë se ato tabelat hiç mos ekzistojnë. Pavarësisht se muslimani duhet I përmbahet tabelave. Po them, ai që jep makinës do të dëshironte që ato tabela hiç mos ekzistojnë. Edhe ky tha kjo është fetvaja e atyre që nuk I kanë dhënë ndonjëherë makinës. Më të vërtet personat që kanë dhënë këtë fetva ose kanë shofer ose janë të verbër. E kur I shkoi fjala këtij të dytit, I thonë, a morë vesh çfarë ka thonë filani, se ka njerëz që këtë punë bëjnë. Ka thonë filoni për ty, ka thonë filoni për ty. Tha e morë vesh se çfarë ka thonë filan shejх, tha për ty, tha për mua, jo, tha për fetvan tate. Çfarë ka thënë, tha? Ka thonë këta, kjo është fetvaja e atyre që si kanë dhënë ndonjëherë makinës. Ai qeshi dhe tha, ndërsa fetvaja e tij tha është fetvaja e atyre që s'kan paguajtur ndonjëherë gjakun e dikujt. Sepse kur njeriu kalon një shpejtësi, nuk e kontrollon dot ndoshta mirë veten, dhe mund të bëjë aksidente, mund vrasë njëri etj, dhe do të paguajë gjakun e personit që ka myt. Kjo është fetvaja atyre që s'kan provuar me dhënë ndonjëherë dije. Kështu është meseleja, kështu që të trajtosh këtë tematika teorikisht është e lehtë. Mirë, ato që merren me këtë punë dhe që janë të angazhuar me këtë punë, e dinë shumë mirë se teorikisht nuk funksionon asgjë. Edhe unë jam I besimit se nëse këta njerëz do të kalonin nga teoria në praktik, nuk do të lëshonin parrulla të tilla dhe do të ishin shumë më konkret dhe do ta kuptonin se gjërat nuk funksionojnë. Kemi një rast. Bën një foto ti dhe thu kjo shtëpia duhet bëhet edhe një herë. S'ka lidhje. Megjithatë, kjo është çështje ijtihadie, çështje ijtihadi. Inshallah ai që e ka thënë ka shpërblim, por sa ai që lodhet dhe djersitet në këtë punë, shpërblimin e ka më të madh.